Kushdo që kalon pranë sheshit Liria në çdo orë të ditës mrekullohet nga kjo pamje. Nuk jemi në një nga sheshet e qyteteve europiane, por gjendemi në Durrës. Çdo ditë, pëllumbat, të cilët sa vinë shtohen, japin spektakël për kalimtarët. Të qetë dhe paqësor, ata kalojnë orë të tëra në sheshin Liria të qytetit. Të shumtë janë ata që zgjedhin të bëjnë foto, duke e shndruar në një kujtim të jetës së tyre. Duke përcjellë mirësi dhe paqe, ata janë thyer në miqtë më të mirë, veçanërisht të fëmijëve që sahherë janë pranë tyre dëshirojnë ti përkodheli. Një pamje veçantë që tërheq vëmendjen e kujdo. Tashmë, pëllumbat janë pjesë e dekorit të qytetit, duke zëvendësuar edhe zbukurimet e fundvitit që po hiqen nga punonjësit e ndërmarrjes rruka.